Berisha ka bëu atëherë. Shumë të logjik. Megjithatë, dalim që të zogu, si thoshte Enver Hoxha, gjithmonë krahasimet i bënë me 38. Nëse po bien dakord që opozitën po e mban Peng Edi Rama, po po e mban po me mercenarët e vet. Po me mercenarët e vet opozitës. Pa diskutim pra. Dhe kjo prandaj se nuk ju sivikon Rama. Zbep, ju më jesh specifikoj Rama në diku se unë po them zbe i çikë. Atë kush ka qenë atë akuzën e vet opozitës? Kush ka qenë? Unë po akuzoj Ramën se bleu kryetarin tim, po jo më pas e faj kryetarin im, nuk ka faj kryetarin, po dha që e vodhi, po. Çështja është kush ka qenë defekti më i madh që ka pas Shqipëria postkomuniste në raport me krimet e komunizmit. Ka qenë lustracioni që nuk u bë. Pra, ne dënojmë spionin dhe të themi s'ke drejt të zgjedhje, nuk e drejt bësh këtë, nuk e drejt. Kurse atë që ka detyruar bëhet spion, që ka fut shefin, që i ka fut vllai, jo shefin, më ka fut vllain Burgi, ka bërë presion, orë njeriu mund të jetë i dobët nga natyra. Mund të jetë i dobët si kurajo, si karakter, mund të jetë i dobët si vulnerabël nga interesat caktuara, ai i thot ti jap mundsinë që mos shkosh më njëherë, po trish këtu, nuk do të fuz vllajin burr, po do bësh spion. Ne tani dënojm spionin, i cili në këtë rast ka përgjegjësi deri diku dhe morale. Nëse analogjia nuk është se shkon shumë, por ai e detyron atë, o me lek, o me presion, o me goni gall, apo me gjë tjetër. Dhe thot vlla ti do më shërbesh mua. Me lek më, ose me ndryshimet kodës zgjedhor, për kartë partive të vogla, do lejohen të kandidojnë në katër qarqe, u bën zgjedhjet e kaluara.